Eza, pikërisht, si mik i babait tim. Dhe kjo dihet nga ju, dihet nga të gjithë, nga gjithë rrethet politike, që ai ka qënë, ka qënë pra mik i Azem Ajdarit. Ndaj, unë vetëm në këtë rrethana, pra as një pun tjetër, me sa di unë ka takuar plot e plot njerëz në për Tiranë, dhe nuk jam unë vetmja, por ju garantoj, në dërmi, nuk ka qenë zoti me gonën e kohë. Kjo nuk është e vërtet. Të da jap, 100%, nëse ju keni fakte për këtë, ju mund të tregoni, por unë ju garantoj që zoti me gonën e kohë nuk ka qenë në dërmi. Mirë, me kënë keni qenë dorë në dërmi. Nuk është rëndësishme kjo, folim për zotin me gonën. Kto e po ju them, ajo çka është rëndësishme, pra nuk jam unë këtu në hetim, ajo çka duhet na shqetësoj. Juve jo njëherë zoti Zeka se ti jeton në Kosovë, por ne në studio këtu, për mua nuk ka rëndësi individët, për mua ka se ata në fund të ditës janë njerëz privat, të cilët po hetohen nga drejtësia amerikane dhe unë nuk ja kam hallin fare drejtësisë amerikane apo prokurorëve amerikan, të cilët po hetojnë të dy ata persona dhe jam e sigurt që do t'i shkojnë deri në fund, por ama të gjithëve ne duhet na shqetësoj fakti që kryeministri i vendit ka shantazhuar, ka përdorur postin e tij politik për interesa personale, për të shfrytzuar opozitën, për të dëmtuar opozitën dhe kjo duhet hetuar plotësisht, jo vetëm nga prokuroria amerikane që po e bën, sipas fakteve ashtu si citohet në New York Times, por edhe SPAC siç e thatë aty të mbështesë që edhe SPAC këtu duhet bashkëpunojnë prokurorët e SPAC-ut bashkë me prokurorët amerikan për ta zbardhur tërësisht këtë ngjarje sepse kryeministri shqiptar ka shkelur ligjin shqiptar. Ai ka përdorur, pra shpërdoruar postin e kryeministrit për interesa personale, për të çuar përpara agjendën e tij, duke korruptuar njerëz të tjerë, pra siç ishte rasti i Megona. Por do t'ja lëm drejtësisë amerikane, por unë inkurajoj, nëse SPAC vërtet është aty për të vepruar dhe për të sjellë drejtësi në këtë vend, atëherë ata duhet të bashkëpunojnë me prokurorët amerikan për të zbardhur të gjithë çështjet për sa i përket kryeministrit. Dhe kjo është çështja që duhet na shqetësojë, sepse ai në çdo vend tjetër evropian, në çdo vend tjetër duhet kishte dhënë dorëheqje, duhet kishte një orë më parë dhe kjo gjë duhet të shkojë deri në fund. Dhe ai person duhet të shkojë pas prangave. Dhe për mua kjo është gjë e rëndësishme në Shqipëri dhe kjo është gjë e rëndësishme që i shqetëson shqiptarët. Nëse do merremi këtu me Loqë Kavajë, që hajde kush ul me kë? Ju sapo e pranuat, un jam ulur me Agronezën, me këtë, me Megoninga dhe keni një muaj që flisni kundër tyre, pra pse jeni ulur? Nuk jeni ulur për shkak se keni qenë gazetar. Nuk jeni ulur sepse ata nuk janë takuar me gazetar, ja, kanë thënë shumë e shumë gazetar që s'janë takuar me ta. Por ju jeni ulur për interesat tua, apo jo? Pra unë po ama, po e them publikisht që unë jam takuar sepse zoti Neza ka qenë mik i babait tim dhe unë kam patur kuriozitet për të ditur historit e ti rreth asaj kohe. Edhe është e drejta ime për të ditur se çfarë ka ndodhur rreth asaj historie, dhe çfarë ka ndodhur me babain tim rreth asaj kohe. Në tim nuk jeni ju, është zoti Rama dhe zoti Rama është takuar me të si kryeministër i vendit, kur vetë raporti i drejtësisë amerikane, këtë ma keni pohuar edhe ju zoti Zeka, pretendon se dokumentet apo informacionit zotit Neza për t'ia dhënë